asnjë gur pa tundur slash, edhe me gjunja dhe qirash. Nuk e kemi më mes nesh mjeshtërin e madh Dhimitër Orgockën, aktori dhe regjizori i mirënjohur kurçar, ka ndëruar jetë në moshën 84 vjeçare në spital, ku ndodhi prej dy ditësh si pasojë goditjes nga hemoragjia cerebrale. Por me verba që ka lënë pas, do ta kemi dhe do ta kujtojmë gjithmonë zotin misir të General Gramafonit, apo uranin të horizontet e hapura. Orgocka nuk mundi të rrinte larg teatrit, ku përgjat gjithë jetës së tij ka interpretuar 82 role dhe ka vënë në skenë 104 premiera. Dale moj, se kam një fjalë. Puna e fundit e Orgockës do të mbetet si regjizor i kryeveprës botërore Kopraci, të cilën në vitin 2019 e ngjiti në skenën e teatrit të Andonza Kotajupit në Korç. 10 çmime numëron aktori dhe regjizori, të cilat shprehin nderimin për të gjithë përkushtimin dhe kontributin e dhënë në kulturën shqiptare. Që në kam plakur e kuptova.